Sa i përket soft skills besoj që ju gjithë se cili për juve të pak të njenin për fundim ose në proces të fakultet edhe shumicën për këtëri i kenit një ura, po veç më veçëm, veç do të japë një kësho një, si me thonë, një rezime për se cilën tem, në mënyrë që pse jo, ka më si të përfitoni diçka tre. rejtë. Uh, prej temave të cilat do të flasim janë këto, unë nuk do të lexoj gjithë secilat, po do të eci me radhë. Një një prej temave të para që është përzgjedh, është dhjetë aftësit cilat bëjnë atraktiv për punë dhënësit. Këto që do t'i themë si për të parën temë, si për gjitha temat të poshtë, janë të gjitha perspektivat mijat, nuk do të thotë se janë pa tjetër ashtu. Dhe njënë perspektivat mijat të ndërtuara prej eksperiencës në kodim që dhjetë plus vite e punë të përgjithshme prej moshës 12 vjeçare që janë 20 e diçka vite. Do të thonë kjo veç është përvojë perceptimi imi personal që nuk do të thotë se duhet mirët dhe të bëhet patjetër ashtu. Është thjesht informacion për juve, të cilën duhet ta procesoni edhe ta shihni çka përshtatet më sho për juve dhe me atë testni tutje. prej dhjetë aftësive cilat bëjnë atraktiv për pëndhënsin, katërt parat janë uh, pjesë e aktivitetit, Në më thënë, e para është motivimi. Motivimi për pas që ty të shtenë individualisht me arrit, po ashtu rinar të ndala mikrofonin më ndenë nëse ke diçka e hapë. Motivimi për pas që ty individualisht të mundëson me arrit nivele të larta, po ashtu motivimi ty të bën edhe me nda dijen me të tjerët. Se nëse, nëse ka lindë që kjo për programera, ka qenë motivimi imi për me njës diqka. A e kam ditë unë që do të vjene dherin këtë shkallë, që do të ketë te për shumë interesë dhe do të ketë shumë sukses për programera, nuk e kam ditë që në fillim, Mirëpun, kam pas motivim për punë, kam su për vete paraprakisht, edhe si rjedhoje që ati motivimi kam qenë duke punu në kompaninë zvitrane, kam thënë, ok, okay, hajtë që po du me dhonë edhe një kontribut për studentët. Edhe nuk e kam mendu që pas tri viteve do të botë puna ime primare ligjerimin e për programera. Më dhe motivimi është diçka që të në aktivitet. Të me u bo edhe për të tjirët. Si kur një lampë ndryquse, që e ndryqon ambientin për veti s'ka kushe diqfar përfitimi, për pas që vetë, vetën e hargjon, po i ndryqon, i ndryt të tjirët dhe ju mundson me përfitu diqka. Dhe më thonë, e para, unë kisha dash për juve, që ta mbani gjallë motivimin. Motivimi është arsyeja që ju jeni bërë shumë pasiv kohën e fundit. Do të thonë ju ka rra motivimi, edhe jeni bërë pasiv, ndërsa në fillim keni pas motivim, keni qenë shumë aktiv. Para kisha dashur ju porosis që motivimin të mundoheni në forma të ndryshme ta mbani gjallë. Mundeni me bë përmes videove duke i pa po në YouTube, në TikTok, në kuta di që lidhen me profesionin e juj, duke lecu biografit njerëzve të mdhej, për shembol, kuta di unës si Steve Jobs, Elon Musk, Bill Gates, e kështu më ra, cilët ju bojnë juve me mbajt motivin konstant. E dyta, që i përket prap aktivitetit, është aktivitetin botën virtuale. Shembol, shumë pak prejush, më stem fare as njërin jush, nuk e kam pa duke e shfrytzu atë komunitetin prej gati 19.000 vetave që janë në Facebook e që i përkasin shkollës për programera. Nuk e kam pa. Nuk e kam pa të hini edhe të ndani eksperienca, sidomos ju që keni pas projekte super të mira. Dhen, aktivitetin botë në virtuale është këqë. Uh, ku keni mësu ju për mu, keni mësu virtualisht. Sështë që keni ardhë kuma në ofë, më keni një edhe jeni registru në trajnit thon aktiviteti në botën virtuale, në rrjetet sociale, në platforma ndryshme është esencial. Edhe duhet ju me e kultivu. Duhet me kultivu pak fillimi kur ja nis me shkru e me fol në për rrjete sociale e gjana, është pak i sikletë që mdo është ta, edhe pse nuk do duesht e tishte, mirë po, benefitet që rrjedhin prej sa janë të shumë ta. Un prej kur kam filluar me shkollën për programera, prej uh, muajit 8 të 2020-s deri sot kam pas 10 oferta për punë. Nga njerëzit që më kanë njohur vetëm nga për programera, nga askun tjetër. Edhe kanë qenë në shuma monetare super të larta, po që un kam vendosur me shty vizionin tim përpara e jo vizionet e të, të tjerëve. Treta, krijoni portfolio tash një punëdhënës për më të pa ty si punëtor potencial për të, është e rëndësishme që me pa që ka din me boti. Nëse nuk ke portfolio, ti mundësh me fjalë mi thonë që ka dush, me a shkru një zëtë faqe që ka din ti me bë. Për e rëndësishme është me pa kodin. Uh, Linus Torvalds, kryu i Linuxit, thotë, fjalët thotë janë të kota, ma të rego kodin. Dhe në thonë shumë e rëndësishme që të keni portfolio, edhe portfolion për pas në GitHub, është mirë të keni në website-in të ujë. Website i identiteti i ujë. Dhe me thonë, hyon, e shkry albolena.com edhe e shopunën albolenas. Në GitHub, gjana nëse du shkoj po, kryesisht aty është mirë të kemë gjithë shka. One day, si pik e katërt e aktivitetit është aktiviteti në GitHub ma shumë të në qëfar uh, drejtimesh ju kisha porosit të kontribani në GitHub, jo me projekte, kuptohet, me projekte individuale, po se po, mirë po të bëhe një pjesë edhe projekteve të komunitetit. Cila është arsyja? Se për një programer me uboj sukseshëm, për pos që është e rëndësishme me shkru kod, është e rëndësishme me ledzu kod, bile bile më shumë se sa me shkru. Edhe kur hyti lexon ka të shef perspektiva ndryshme të zgjidhjes së problemeve. Shef paterna ndryshëm, shef principet atje të solidit e kështu me radh, të cilat ty ta mundsojnë me u avancu si programues. Pika e pest për të qenë ti si një person i përshtatshëm ose atraktiv për një pundancë është që ti të shfaqësh sinqeritet. Unë isha shumicën prej komunitetit, edhe pse komuniteti jo nuk është shumë toksik, mirë për esha që shumica e komunitetit janë hajgare gjinë. Do me dhonë, menzi presin me, me bo hajgare, qoftë me pytjet e njerëzve, qoftë me gjanat e veta personale, qoftë qka dhe qoftë. Më thonë, nuk ka sinceritet, nuk shfaqa a i në rjetët sociale, e asë në komunikim face-to-face, face, nuk shfaqa në do një sinceritet për me pati si person stabil. Se nëse një person nuk është i sinqert, nuk është stabil, nuk është i stabil as për vete e lërë më për ty për ta punësum kompani. Në në sinceriteti është shumë i rëndësishëm. Mandej besnikria me njerë pas sinqeritetit. Në jo në stilin që ti të shkosh me një kompani edhe ta shifsh në atë kompani vetën deri në vdekje. Jo në stil. Edhe kompania e merë punëtorin për interes personalë, edhe puntori shkon në kompani për interes personal. Po kur të dyja palet kanë interes, kjo është sinergji. është ideale se është vin-vin. Fiton kompania prej teje, fiton ti prej kompanis. Mirë po tjesh besnik për aqë kosa i në kompani. Unë kam po njerës të til, shumë, bile, edhe në Prishtinë, edhe në Macedoni, Po them Prishtinë sa aty e kam qenë i fokusuar, po them Kosovë se një, nuk e njoh realitetin unë në secilin qytet të Kosovës. Po po them Prishtinë aty ku kam qëndruar që dy vite, po edhe në Maqedoni në përgjithësi, unë shoh njerëz që përderisa janë duke punuar kompaninë e caktuar, po themi ku ta di një girafa, po themi, ata flasin keq për girafën, flasin për ekipin, flasin për menaxhmentin flasin çebesa edhe për CEO-t, CTO-t CEO e kështu me Në dhe më shumë edhe se rëndësishme me besnik. Në momentin që ty nuk të pëlqen një kompani, ose nuk i përshtatët vlerave tua morale, atër e ti mundesh me u largu, është, është ka që thjeshtë. Po nuk është mirë, mos me qenë besnik nda një kompani e cila të pagun. Nuk të pagun ty kotë, ty të pagun që ty po punon, po të pakten me pasat me e kryu një fa relacionit tilë, sa që besnikria me qëndru, si kashi teje prej kompanis, po ashtu edhe ti personalisht ndaj kompanis. Tjetra, komunikimi apo proaktiviteti. Shumë është e rëndësishme uh, që punë vansi me pa po që ti je proaktiv edhe që din me komuniku, komuniku mirë. Shumica intervistave që dështojnë e që unë kam qenë pjesë e, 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 e qindra, mështaj mira, po qindra sigurt intervistave për gjatë karierës, e kam pasë se problemi kryesor ka qenë komunikimi. Do të thon personi kod me shkru din për fe, po kur i thu me të shpjegu diçka është shumë problem për të me u shpreh. Qoftë prej marrës, qoftë prej stresit, qoftë prej kuta di çfarë arsyeve. Do të thon është shumë e rëndësishme që ju të t'investoni në aftësitë e komunikimit. Kur jemi të aftësitë e komunikimit, ju kisha sugjeruar një libër që e ka emrin Arti për të fituar miq dhe pushtet i Dale Carnegie. është një super liber cilën ju kishë ndimu shumë dhe au kishë ndru përceptimin e komunikimit edhe qasjes me njerëzit. Tjetra pika e tetë është aftësit e mira në të shkruar. Në më dhënë ti duesh me ditë me shkru. Pse? E rëndësishme është në kohën e sodit kur puna bëhet remote, që ti dish me shkru, Imagjino nëse je duke punuar me një kompani dhe komunikimin e ke me klientin siç e kam pasur në përshëmbull në Zvicër ose ju mund ta keni në Amerikë ose në cilin do të cep të botës, edhe nuk din me shkruj email, ose shprejhësh shumë, shumë, shumë dobet, ki të shprejhët dobet asa që ajë nuk arrit me kuptu esenca në e emailit, ose në Po ashtu, ne si programera, përveç që shkrujmë kod, ne shkrujmë edhe dokumentim. Cilët librari, ose cilët gjuhë programu sot janë uh, më të përdorurat, ato që e kanë pas dokumentimin më të mirë, jo detyrimisht ato që kanë qenë më funksionale e më të shpejta e kështu me radhë. Ato që e kanë pas dokumentimin më të mirë, kanë gjetë për krahje, kanë gjetë më bështetje nga komuniteti, edhe më ndej ka evolu në cilësi gjuha ose libraria ose frameworku për kacë. E njëri prej frameworkave që e ka ideal dokumentimin është Laraveli për shembu, cili na e kemi pa. E njëri prej gjuve programuse që shumë e ka të ladhët dokumentimin është Python. Të në shumë problematike nëse nuk din me shkru. është të rëndësishme shumë me kryu aftësi në të shkruar. Pika tjetër është të rëndësishme që me njoft një gjut hui e posa qërështë anglishtën. Në tonë është mirë me njoft anglishtën, jo në nivel profesional, se na, na, nativca në anglisht nuk mundemi me u bo, po të pakten me kuptu nivel profesional sa që me mund me qenë, uh, për neve me qenë i rjedhë komunikimi kur flasim me palë tjera. Po sa që rrështë e pas parasysh, se po thuj se asë një kompanije jona që e kemi në tregun Shqip Falës, nuk është që ka produkte vetëm të vetat, në të cilat ti hina ty edhe flet të ditën vetëm Shqipë gjithë se cila klientët i kanë nga jashtë. Më thonë, janë kompani të cilët kanë punëtorë të vetët, por realisht nuk janë të vetët janë që punojnë për uh, kompani të huaja, andaj edhe është shumë i rëndësishëm komunikimi. Sështë kushedit pra po themë sashtë pa tjetër tjetë të sëdy, po të pak të në tjetë në nivel, uh, si me thonë, të pranumshëm për palën tjetër. Tu e pas parasysh se sot e kemi edhe ChatGPT, Google Translate e kështu me radhë, e kemi shumë më të lehtë, e mandej në procese sipër na duhet me shku duke u avancu. E ti e tjetra, e dhjeta është aftësia për me u përshtat shpejt. Më thonë, nëse një pundan se shetë që ti kalonë për një gjuhë programore ose për një framework në framework tjetër shpejt, a, a, shpejt, është shumë e rëndësishme kjo. Dhe me thonë, aty nuk i konvenon nëse ti ja kërkon një vit ko për me kalu prej laravelit në gjengo. Shtë e papranushme, që besa dhe një muj është i papranushme. Dhe me sa ma shpejt që ti mundesh me u adaptu, aq ma i përshtachem, aq ma i benefitshem, je për pundhënsin. Edhe dy tjera që i kam shtu për pos këtënve dhjedve, janë organizimi është e rëndësishme që pundon po po ashtu edhe ti vetes më ja dëshmu se je njëri i cili je i organizuar. E ke punën të organizuar, e ke jetën të organizuar, ke gjithçka të organizuar. Ë uh, rast konkret për shembull po ju tregoj unë diçka për vetë eksperiencave të mia, kam pa po punëtor të cilët pundhënësit për gjithçka i kanë thon po po duhet me ndejt më shumë sot, është orari prej orës 9 deri në orën 5, po duhet me ndejt deri në orën 8. Edhe unë kam pas që gjithë cili ka qenë abde willing me nejtë më shumë. Okej, okay, po, ban, s'ka problem. Pa marë parasysha pagut, as pagut, s'ka problem, unë po e bëj për kompaninë. Jo, më thonë, organizimi jetës ju e shumë i rëndësishëm. Ti pas orës 5 mundësh me dalë me pi kafe për qëtë mundesh me shkum kinema për qef, ose mundesh me shkum palester për qef. Nuk du është më kanë gjithmonë mund ti, aty për kompanin, ose aty për shëqërin, ose aty për familjën, ose për kanë dë qofë. Në dhënë du është me pas një organizim, edhe sa ma shumë që ta kesh të organizimin e mishruar në vetë vete, aqë ma shumë ta respektojnë të tjerët. Për shembul, nëse ti e ke kohën e ushtrimeve prej orës 6 në bramje, dherin orën 8 në bramje, edhe familja, edhe shokët, edhe kompania, edhe gjithë kush, e din që ti e ke atë pjesë tjetës tanë, dhe të, të organizimi tanë, edhe nuk e thenë për asë edhe aqë ma shumë të avlerësoj. A e shohë që ne më përgjësi, si më stemë vesh shqiptarët, po si Balkan, jemi të pa organizuar. Në Zvicër, në cire, ku e kemi pas zyrën kryesore të kompanis, sa erë që shkoj atje, për shemë pullë, Unë personalisht, shumicën e herave, Mezi që më rrisha në orën nëndë me shku kompani, shka ku se ishtë orari fleksibil. Mirë po, kur shkojshë kompani, ishtë qifësha që shumica e zithranve kishin dalë në orën 7, kishin vrapu dheri në orën 8, kishin nërë në kompani, kishin bo një dush, ishin pastru, edhe në orën pak para nëndëve kanë pi kafën e mëngjesit edhe ja kanë një spunës. Në thonë, dalimin prej këti personi edhe prej meje, qka ashtë, është? ësht esencial, është tepër sa so produktiv ka me qenë ai që ka vrapu, ka ardh, ka pi kafën edhe ka fillu punën i freskët, e sa so produktiv ka me qenë one që rrisha deri në orën 3-4 uh, të punu për shemb. Shumë problematike kjo, shumë e rëndësishme me qenë uh, me pas jetën të organizuar. E 12-ta është aftësia e zgjidhjes së problemeve apo që në anglisht njihet problem solving. Do të thonë duhesh me pas aftësi për me zgjidh probleme. Shumicën e rastëve, kur ne bënim ushtrime, kishem shumë pak vetat, cilët e, e, e ngrit në ndorën për me thonë zgjidhjen e problemet cilin ishim duke e shtjelun. Mirë po nuk dishoj, që 99% konceptet që duhet me u involvu në atë problemi kanë ditë e ka ditë që ka është funksion, e ka ditë që ka është rritën, ka ditë që ka është funksion rekursiv, e ka ditë që ka e në rest parametër, se ka di gjithë konceptet. Mirë po, duke pas parasysh se s'ka ushtru shumë në zgjidhje zgjidhjet problemeve, nuk e ka pas aftësin për me zgjidh probleme, edhe ato njohjet e koncepteve i kanë betë, mos tem kot, po i kanë betë ashtu, s'ka mund me shtim praktikë. Në dhe shumë e rëndësishme me ditë me zgjith probleme e sidomos në industrinë cilën jemi ne industrinë që lën jemi kyç ne, do të thonë është komplet zgjidhje problemesh. Non stop has probleme, non stop ke erore, non stop ke sfida të cilat duhet, të cilat duhesh me kalu, andaj uh, problem solving, kjo si aftësi zgjidhja e probleme është tepër e rëndësishëm, ka edhe plot pika në të cilat kisha mund të më ndal. Mirë, po nuk po ndalem më shumë, vetëm që t'ja kursej kohën juve edhe t'ju lo hapësirë mjaftueshëm në fund për me parashtruar pyetje, jo vetëm për soft skills, por për gjitha modulet që i kemi kaluar deri tash. Po kalojmë në temën e dytë. Pes para rekuizitat ose pri rekuizitat para aplikimit për punë, unë ja kisha ashtu slash praktik, ose punë ose praktik, pa rëndësi. Keni parasysh se uh, Gjerat të njëjta munden me u për, dhe me thonë, aftësi të njëjta cilët kërkohen dhe i pasju, munden me u, për, përsërit për gjatë këtyre temave që i kemi këtu. E para prej prirekvizitave, para se të aplikoni për pun, ose para se të aplikoni për praktik, un e kisha konsideru që është aktivitetin në rjetë sociale. Jo aktivitetin rjetë sociale, cili reper qëfar kange ka bo, ose cila aktore me kanë është nda, po aktivitet profesional. Ka dalë një librari e re, e kam implementu këtë, a ka implementu dikush tjetër diçka tilë, si kishim mund të me bo një kombinim, e kam këtë projekt, du të me shtu një modul, a ka dikush që dënë me kontribu, kësaj natyre dhe me dhënë aktiviteti në rjetët sociale. Website i personal. Pa marë parasysh domenit, edhe pse ideal do të ishte që të jetë me emrin dhe mbiemrin e juaj edhe pikom. Nëse keni emër ose mbiemër shumë të gjatë dhe që është zor i mbajtshëm mend, mund të zgjidhni vetëm emrin ose një nickname të këndshëm i cili ju reprezenton juve mirë. Te websajti personal është e rëndësishëm që ti keni gjitha informacionet që ju prezantojnë juve. Një mini introduction për veten, kush je, qka din me bo, se qka i ki specialitetet e tu, a për shembol ti i di 4 gjuhë programu, se, po thu specialitetet e kam javascriptin, ta zohë. So. E dhaj me automatizëm e di që ti je ose frontend, ose backend me Node.js, ose frontend me një framework javascriptit, ose backend me Node.js, ose me Express, ose me diçkat të jash. Po ashtu, projektet e juja, qka keni bo, qfar certifikime keni, edhe rjetet sociale ku munden me u lidh të tjerat me juve, edhe nëse jeni tipa që keni qef me shkru, atër mundeni me pas edhe blogur. Edhe ajo është t'i qka e mirë. Uh, tash, qajo pjesa e blogut mundet mu trajtu edhe si pik në vete. Pse? Shkaku që shumica e njerëzve të rritun të industrisë tonë, njëri prej tyre është ky tipi këtu. Ky ka ka pas, si më thon, si sfidë për veten, si target me shkruaj çdo ditë. Nga një temë për programim. 2013, ai 3 shtator 2023-s, pal një 2013, 2023-s deri në fund këtu 2012-ën, 2013-ën pothuajse çdo ditë ose çdo javë ka shkruar edhe scrolli po thuj se infinit është me i përfunduti shkrimet e ti. Po prej që ty nëve shkrimave, ky ka bo komunitet madhë në rjetët sociale, edhe tash më një bootcamp i cili kushton mire euro, edhe më një solo lab më mësu uh, developerat si me bo aplikacionet vetat edhe me kon solopreneurs, do me thonë si biznes individual. Edhe ju të njëjtën mundeni me e bo. Duke shkru, duke kontribu, duke ja u letësu jetën, duke ja u letësu punën të tjerve, ju deshtët apo nuk deshtët në mënyrë indirekte për fitoni edhe për vejtë. Uh, shembul, arsyja që shumë njerës njohin mu, nuk është që më njohin për mes bootcampit, se jo gjithë kush ka orët në bootcamp, po është arsyja se gjithë herë që më ka shkru dikush, pa marë parasysh ndjek djekë butë kempin, apo nuk ndjek djekë butë kempin, unë kam qeni gatë që me ndimu. Edhe ajo të ndimën që ti e jep të këtë tjerët, ajo deshtë apo nuk deshtë e kamë të këthy në mënyrë të mi, në mënyrë pozitive. Tjetra është portfolio e cila mund të logaritet në pjesën e website. it Të Dhe me thonë të e website-it po thuj se është jo logjike që të kesh website e ta prezentosh vetën si developer e mos të kesh projekte. Në no, të kesh portfolio. sidomos kur je në filesat e tua. Se kur e ke një, një eksperiencë të më hershme në për kompani, flet puna që e ke bo në kompani. 3 vjetë atje, 4 vjetë atje, 2 vjetë atje, janë 7 vite, 8 vite eksperiencë edhe, s'ke nevoj të ke fundit shumë, me thonë, s'kam ko për projekte, personale, jam marrë me projekte kompanis, jam marrë me aktivitete tjera, me uh, hobbit e mija, e kështu me radhë, edhe njerëzit janë të gatë me të marrë punë, edhe nëse fare s'ke portfolio me ishë faqë t'i kujtë. Që, që portfolio është shumë e rëndësishme për juve, si fillim, dhe pesta është aktiviteti në GitHub. Po, si që thash ma herët, mos të përsëritem. Jo aktiviteti me shkru kod t'i vetë, edhe mi abo qifin vetës po me shku edhe me u uh, sfidu me kode të projekteve tjera, të cilat janë nivel të dijes më të larta se tuat, në mënyrë që kur kontribon edhe të kesh mësu mjaftu shumë që ja kesh po hajrin projekteve në cilat ti shkon dhe investon kohë. Tjetra, tema e trejt, si me e kryu një CV profesionale. CV-a profesionale ka pak komponenta, po që janë shumë të rëndësishme. E para, dhonat personale as njëherë nuk duhet më konë të prume. Për shembul, une kam hasë si vijat ndryshme të këtë cilat shkrunë uh, statusi, është i martuar apo jo, qëfar patent shofere ka, sa loj patent shofere shi ka, bile që besat e disa edhe kë e ka familjar që ka qenë doktor shkencë, ose që ka qenë master ose ku ta dione, do këto janë gjëra uh, të cilat me automatizëm ja vullnetin, ja zbehin dëshirën uh, rekrutuese për të kalututje. Të dhënat personale vetëm ato që janë esenciale, bile bile, shumica e kompanive nuk preferojnë me qenë as numri telefonit aty. Do të është vetëm e email adresa, edhe për mes asaj email adrese ato nëse kanë interes mundën me të kontaktu, me ma numën e telefonit, me të pyta i martuar apo nuk je, apo ku ta dione a ke patent shofer apo nuk ke, në thonë ato pjesë janë që mundet me i bo kompania ma vonë, mirë po është të rëndësish të donat personale, emër, mbi emër, email, s'ka nevoj as data lindjes, që shkryin shumica as kur gjo. Të me thonë në shkryme rëndësish me që donat personale t'i kenit minimizuara në maksimum. E dyta, është edukimi. Mirë po, nuk është e dyta në prioritet edukimi nëse nuk keni të pakten master ose doktoratur. Nëse është vetëm bachelor, mund të qëndroje për fundi aftësive, për fundi skills. Edhe kur po them për fundi skills, e kam qëllimin për juve që ende s'keni punu në për kompani. Mirë po për ata që kanë punu në për kompani, atëhere mund tjetë kjo raditja dhanat personale, janë uh, përvoja e punës, ku ke punu në qëfar kompani, mirë po jo veç vitet, prej 2009 deri në 2012, ose prej 2020 deri në 2003, jo, 2023, jo në këtë stil. Do me thonë tjetë për cilën kompani ke punu, po themi për Gjirafa, qëka ka qenë pozicionit, front-end web developer, edhe cilët janë specialitetet e tua, më saksisht në qëfar pika ka qenë kontributit kyqë këtë, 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 këtë i liston edhe u krypuna. Mandej, thash, vjen edukimi në të cilin s'keni nevoj me shkryu temat e diplomës qëfar i keni pas, që shumica i shkryuin, për shembol, të kryojt një aplikacion në si sharë, përse bla, ku ta di që sharake. Sto në ke, ku ke kryu fakultet në UBT, qëfar drejtimi ka qenë, kur ke fillu, kur ke përfundu, nëse ke notë, mesatare mbi 9 mundesh me me potencu edhe pse nuk është që ka kush e di çfarë rëndësie, sidomos në industrinë tonë. Bile bile shumicës nuk i intereson a ke punu dikun apo nuk ke punu. A ke a, kry fakultet dikun apo nuk e kry, i intereson me kanë jaft edhe me kry pun dhe e fundit sipas dëshirës munden me qëndru hobit që i ke në CV për çfarë arsye që ndrojnë habit në CV, mi ja bë me dije punëdhënësit potencial ose e gjarit që jeta ime komplet nuk është e kompanis të ande. Êshtë një kontribut i imi 6 orë, 7 orë, 8 orë që punoj në kompanin të ande, o i kam edhe pun të mija, i kam aktivitetet e mija, i kam hobit e mija për cilat imbroj le themi me fanatizën. Për shembul, tazon, ku ta di, ja po e marr shembullin e fundit, që 12 ditë kam fillu me u marrë me aktivitet fizik. Edhe tash, unë, kur e kam orarin e aktivitetit fizik, jo Gjirafa, jo Google, po kush e diqfar kompanije me qenë, nuk e kësha ndrua ta. Më thonë, ja, potencoj që unë e kam x, x, y, z, e, cilat i bëj, i kam hobi edhe, nuk jam as i interesumë, pas nuk e kam kohën me qenë kushtimis në thoi po them, rob i kompanisë. E katërta, si me shkru një letër motivuse. Une, këtë letërën motivuse, kur në karierë time nuk e kam shkru. As vazhdoj mës me shkru. Letra motivuse, është, letra motivuse brenda vetës ka gjithë shka për posë sinceritet. Se gjdo kosh e përshtatë e lullzon atë letër në mënyrë që ta bëjet ndihet mirë kompania ose ta bëje kompanin që të pranohet x i y në punë. Letra motivuese është një diçka që është përdorur më herët e që sot ma merr mendja që nuk duhet as më ekzistu. Po, nëse veç duhet me shkru pa tjetër, e sidomos ju që jeni filestare dhe nuk e keni mundësin shumë me i kushtëzu kompanit, atër ishte konë që para prakisht të hulumtohet mirë për kompaninë në cilën ti jetu apliku dhe jetu shkru letër motivuse. Mun ka ndodhë me ledzu si vi edhe kuptohet bashkan gjitura me letëra motivuse edhe të personave që kanë bo gogja eksperiencë e që për shembul ka qenë duke, duke apliku në kompanin X e ka thonë kompania juaj Y më pëlqen për këtë këtë këtë. Do me thonë e ka shkru për dikan tjetër, e ka bo copy paste, ka harru me ndru kompaninë dhe e ka bo bërlag, ka bo kur gjahet. Do me thonë, nuk për mund personalisht nuk ja vlen, po nëse veç ju jo duhet me shkru pa tjetër, sigurohoni që keni ledzu mirë për kompaninë në detaje ku shësht, qëfar kompanije është, qëfar kompani që vizioni ka, qëfar targeti ka, qka ju kish lidh vizioni juj me vizionin e qasaj kompanije edhe jeni në regull. Po në të kundërtën, asë njëherë mos u mundonu me shkry letrën motivuse, veç me ju përshtat, veç me i bo mundi mirë, ose veç me në një farforme me i lutë më të pranu ty në punë, se teke fundit ati ku keme u pranu ty, qof në praktik qof në punë, s'ka dikush që mundet me në zonat vend punde, nëse është i oti, nëse është i oti, ku e di që fa letra motivuse dhe roman me shkru për kompanin, sështë që për shtypje shumë. Tjetra, tips and tricks për intervjistën e parë. Si kësha thonë tips and tricks? Ma shumë i kësha thonë që shme u para përgadit për intervjistën të ndet parë. Para është me hullumturët kompanisë. Me po, sa ta prej pytjeve që ti bojnë teknike, bojnë edhe pytje tjera, dhe me thonë thotë, për qëfar arsye ke përzgjedh me apliku si praktikant në kompanin X, ose me apliku për pozitën X në kompanin Y, që i thu? Thonë duesh me hullëm sidomos me pa vizionin e tyne, me pa qëllimet e tyne, edhe me pa që atë përpusën me qëllimet e tua, që ato qëllimet kompanisa jo. E dyta, me hullëm tu, rrëth punojnësve, sidomos ata që e kanë profilin e njëjtë me tëndin. Për shembul, po aplikon për full stack developer, është mirë me hi, sidomos në LinkedIn, së dhe shumë let, mund është mi pa krejt punëtor të kompanisë, mund është me shku me i filtru në bas të pozitës që e kanë, edhe me i hullumtu me këshirë kush janë që ka bojnë si janë, edhe në një farforme ty kur prezentohesh aty, paka shumë e bën një, si me thonë, një prezentim në gjajshëm, me ata që farë kënë botë të tjera. Se nësa ata janë veç në atë kompani, ata e dinë mas mirë të se qka qysh uh, shitet, në thojë za po them, tek kompania në fjallë. Tjetra, po ashtu që i përket hulumtimit rëth kompanis, po është rëth shërbimeve dhe, dhe teknologjive që ato i ofrojnë. Për shembul, nëse kompania X të gjitha shërbime që i ofronë ti nuk ke interes për asë njërin, për shembol. Ta zom, interesi jëtë është web development, kompania ofron mobile development edhe le di, të themi ku ta di, diçka tjetër x, y, ati, edhe ti shkon aplikon për kompani. Ta me thonë, së përputhët kur gjo me dëshirat e tua me interesin të në. Ndaj, është të rënsish me shumë me i pa po qëfar shërbime, që ata qëfar servisis ofrojnë, edhe eventualisht që ato servisis me qëfar teknologjish mbrapa ju rrinë unë kam pas rast shumë të mirë që besa që më ka pëlqy, ka pas kandidat që ka apliku, edhe kure ka kuptu që shërbimet në kompani bëhen me X teknologjin, ka thonë jo, për ndjerët unë jam i interesun për teknologjin Y edhe du mu përkushtu që aty. Në dhe kjo është shumë e rëndësishme. Mandej, pasën e katërta, që është kujdesi rëp asaj se si vishemi. Më thonë, është shumë e rëndësishme se kur shkon ti në kompani në intervist, ata nuk njohin ti kush je. As nuk të kanë shok, as nuk të kanë familjar, as as gjë. Do thonë, s'kan informacion, s'din kush je për vës, çatyre letrave që ti ja ke dërgu për CV si ose letër motivuese. Edhe është shumë e rëndësishme, edhe pse sado që thonë te programerat se është e rëndësishme se çka vesh e si vesh, Unë nuk po them me shku me tesha elegante si kur kur shkon në restorant, po po them që me pas dukje, me pas reprezentim, me pas paracitje solide, me qenë një person që kur që dikush që i këndë shëmë për më të po. Unë kam po shumë njerës të cilët vinë me veshje jo adekuate për intervista. Edhe ajo sa do që dikush mund të mendoje që nuk lenë për shtypje, lenë për shtypje gogja shumë. Pika tjetër, të jesh modest. Më thonë, më sësysh ati në intervist, edhe shitesh ati që je ku ta di, Jack of all trades, se më ka një shimë të punu në Google, ose në Amazon, ose dikon tjetër, më dhe në tjesh modest. Di këtë, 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 po, dia nuk përfundon kur, jam i gatshëm, edhe kam vullnet, edhe përshtatem shpejt në dijet të reja, edhe dhe cit. Ske nevoj me shitë mendë shumë, se shitja e mendëve, kështimisht, po the, bëhet për punës. Kur që janë njështë punu, atëherë të regohet se kush je e sa je. Pika tjetër, në gjëra që nuk i kuptonë, qartë në intervistë, mos hezito me parashtru pyetje, e po ashtu në proces të kodimit, si do mos nëse e, mos hezito me parashtru në pyetje. Në mos hezito, non-stop, kër i duke dhënë përgjigje, me parashtru pyetje në mënyrë që me mbajt ritmin e mos me dal prej teme. Po supozojmë ata ta japin një algoritëm caktuar, të cilin ti duhesh me implementu, mirë po ti nuk e din cili është qëllimi. A është qëllimi vetëm me u implementu algoritmi që me pa që ti po din me e bo zgjidhja në ati problemi? Apo duhet jetë, algoritmi me zgjidhja optimale? Apo duhet jetë algoritmi që duhet punoje mirë për për le të themi për për insert, për me shtu diçka, po s'është e rëndësishme të performant për update ose delete ose ngjajshëm, e ti krijsh këtë informacion e dushmi pas para praktikisht. Çi shikë duke e pyet, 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 edhe ai intervistuesi nëse është tamam intervistues edhe nëse tamam e din profesionin e vet, prej pyetjeve që ti ja bën. Edhe nëse ti nuk arrin me implementu komplet algoritmin, a i kupton aftësit e tua se njëri jo matet për mes pyetjeve. Sa ma shumë që din pyetje ti ka ma ta hum lume, ma të mira, që ma shumë nëzirin informacion. Sa ma pak di e pyetja të janë jëtë këndshme. Tjetra, pika tjetër, mos u frikso me thonë jo. Unë kam pas një intervista 3-3-a, që i kam pytë për shembol për një princip solid, solid principles, cilin që e kam pyt, edhe ka njës ka filozofu me minuta për gjana që s'kan të bojnë me atë punë. Jo, zotëni, të pyt dykosh, a e din filan paterën, factory pattern, nuk e di. Mirë po, e mësoj brenda një ore, nëse të kishë interesu, lem një orë ko, bjerma një kafe për i kompanisë, e mësoj edhe të tha. Edhe kjo është që shtot populli fa që a E jo ti nuk e din e flet kot. Nuk është qëllimi aty. Do thonë, bile bile, ai që din me vlerësu, ai që din çka është vlera, çka është virtyti, kur i thu jo, ai të vlerëson më shumë se dikush që ka i thotë po e fol pa lidhje. Do thonë, shumë është e rëndësishme me guxu, me thon nuk e di. Nuk e di edhe u kripuna. Tjetra, Pasit kësh përfundu intervjistën, është shumë më rëndësishme pa marë parasyshë nëse pranoheshtë pozit apo jo, e sidomos nëse nuk pranohesh që të marësh feedback, të marësh përshtipjet e intervjistuzve të cilët të kanë intervjistu ty. Ty thosh, qëka ish problemi, ku nuk performova mirë, qëka më kishit sugjeru tutje, në cilët pjesë pata po problem, qëka mu i me bo ma mirë e kështu me ratë, që në intervjusën e 2, të 3, të 4, të 5, cila dhe qoftë, ti veç ma gabimet e njëta nuk i banë. Po nëse ti nuk e din cilët gabime i ke bo, nuk din asë njëherë me i përmirësu. Dhe më do në është shumë i rëndësishme ti identifikosh gabimet për mes feedbackut ose pështypjeve të cilët ja, ja, kërkon uh, intervjistu zve cilët të kanë intervjistu. Kjetra, tema e rrëllës. Dita e parë në punë. Të dita e parë në punë i kam vendos tre kujdese, ku, ku, tre kuj tre pika në të cilat duhesh me pas kujdes. E para për cilën si shas më shumë se vetë tash më herët është veshja. Sidomos tek gjinia femërore, shumë e në rëndësishme është paraqitja. Se je në vend të punës, nuk je as në klub, nuk je si si djal, as në hiking me shku me shorce, as do të thon dush me pas parasysh se jetu shku në vend punës, edhe dush me pas parasysh që s'ke nevojë mu vesh ti me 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 tesha kat që i themi ne, po ke nevojë me pas një paraqitje solide, sidomos për gjatë verës një maiz bukur, një par pantalonat bukra, patikat bukra dhe krypuna. Po jo sikur disa që kam pas raste me shorëcet hiking kanar, ose kanar me papuqa si me një gisht, ose ngjajshëm, do thonë është shumë e rëndësishme veshja. Edhe pse jo kush e di se sa, po çdo kompani serioze e kish vlerësu veshjen. Asnjëherë për vete s'kisha pranu uniform të kompanisë. Me më thonë ki me veshë që këtë majicë dhe këto pantolone. Asë një Me ditë se kur nuk punoj për kërka. Mirë po, kisha dashë që kur qkojnë kompani me u dukë solid. Së po me u dukë perfekt, po me u dukë solid. Tjetra, kujdes jelën. Kam hall shumë uh, për gjatë karrierës njerëz, të cilët ditën e parë në punë shkojnë tu qeshë, tu bërtite, tu mendu që i kanë ata kolegë në kompani dhe kolegë punë që 10 vite. A vetë sa kanë ardhur në kompani nuk i një kush. Do thonë është shumë e rëndësishme rezervimi i vetës në mënyrë që me mund me pa situatën, me vlerësu situatën mjaftushëm, dhe në basë situatës me ushjell me shjell e adekuate. Kjetra, kujdes a fërsim. Sidomos, programerat, shumica prej tyre, e kanë problem kur janë duke punu me shku të veshje dhe me ju folo, se me shku tip se ke ardi ri tash në kompanije, me shku mi përshëndete me ju folo. Në dhënë, të me pas shumë kujdes a fërsim. A i që tjep a fërsim, mera a fërsim këthe me a fërsim. Po tek të të mos u impono. Lejen e të rrie dhe në gjanët me ko se dita e parë është dita e parë. Më thonë shumë e rëndësishme kjo pjesë. Tjetra, në raport me kolegët, bëj më shumë, flit më pak. Më thonë, bën punë shumë, me fol fol pak. Se zakonisht ata që flasin shumë, që tregojnë çka kanë bue, si kanë bue, çfarë programe kanë bue, çuçi ka zgjidh probleme që s'kan ditë me zgjidh 10 kolege, unë e kam zgjidh dhe këto janë krejt uh, hiperbola, kisha thon gjithmonë sidomos në fillim kur keni hyrë në kompani, sa më shumë punoni, sa më pak folni. S'po i tham tash që dal pa uz me shoqëri dhe me kolege, dhe me ndejt mos më fol. Po në kompani Unë kam pa po shumica njerëz që janë hiperaktiv, tërkohës lëvizin, folin, lëvizin, folin, na punën kur ia nuk i kanë kërkon. Është e rëndësishme kompania të punson me bëu punë e jo me fol, andaj është shumë e rëndësishme kjo pikë. Tjetra, është e rëndësishme me vëzhgu situatën. Vëzhgojë situatën dhe mate temperamentin, mate ë uh, si më thon, po më po them mate temperamentin e kolegëve. Mate personalitetin e kolegëve. Domethën shihet se me se ata at, aty nuk i ke shokët e fëmiris. Aty mund të shmi pas njerëzit që ës as njëanin prej tyre nuk e nje, nuk e ke taku as njëherë. Dhe ta është për me mund ti me fol me ta, me bo Mohabet, ose me nis me kriju shëqri me ta, ti dush me adit personalitetin. Se kjo i bje një i cikur imagino nëse rrit ti me një super fans të kuj do mesit Ronaldës, edhe ti të parën fjalë që e thuaj nis me Sharon Aldo nëse mesi. Do të thonë shumë problematike andaj është shumë e rëndësishme me e njoft karakterin e personave, e ideal mi a ditë edhe ato që ka i pëlqenë e si pëlqenë, edhe te katë herë me nisë me u qasë më shumë, edhe me nisë me kryu uh, shoqërinë se mund them me kolektivin, edhe pse unë kam pa që në kolektive nuk ka shoqëri, në kolektive ka veç interes. Tjetra, për shtypjën e parë kri, mundohu ta kryosh të mirë. Thon, çaja për shtypja parë e jotja që është me ta, mundohu ta kryosh të mirë. E para tha me veshjen, me sjelljen, edhe e treta me reprezentimin tan, kushti je në mënyrën më të mirë. Se shumë është e rëndësishme si e reprezenton ti veten se thot një thënie, njerëzit respektojnë aq sa ti respekton vetën. Do me thonë, në, në në qatë mënyrë që ti e shfaq reputacionin të në, në qatë mënyrë ata tjirët kanë me ushjil në raport të njejt me reputacionin që ti e ke shfaq para tjirëve. Nëse ty aty shkon në kompani edhe nis me bo ajgare që në ditën e parë, krejt ata kanë me bo ajgare me ty se ti e vetë ata janë kolektiv, ata janë pojza po dhe më shëqri e individ. Edhe kanë me fillu me bo ajgare pa e kuptu ti që janë të bo ajgare me ty. Kështu që është shumë e rëndësishme me pas një ë uh, prezantim, me lënë një përshtypje të mirë, edhe një përshtypje të fuqishme të personalitetit tek të tjerët kur të ke shkuar në ditën e parë në punë. ë uh, tema tjetër. Pes cilësit e një antari të ekipit të shkëllqyjer, të një team playerit të shkëllqyjer. E para e punës, një team player i mirë asë njerë nuk refuzon. Në qëfar sensi? Jo që ajë qëka ti thojnë banë, jo në atë formë, pa i nuk refuzon kur dikush i kërkon di. Shkon edhe i jep di. Nuk refuzon kur dikush i jep këshin. Se është një thënjë mduke se thot një që apo dikush tjetër, thot sa dhe të marë njerëzit që mund tjenë, thot nuk kam has dikën nga i cili nuk kam su diçka të paktën. Më thonë, është shumë e rëndësishme mos me refuzu. Pika e dytë, një team player i mirë nuk e ka problem me pytë. A i kur nuk kuptonë diçka, nuk thot po po mirë është super, krejt po i kuptoj. Hajde po njësim po punojmë, jo. A i pytë. Më thonë, është shumë pyt, e rëndësishme me pytë, e mandej parashtrimi i pyetjes është artë në vete. Nëse e keni pa për shembull në Stack Overflow janë 2-3 faqe tekst qysh me parashtru pyetjen. Do të thonë të mëson, ta fton qysh me parashtru pyetjen, se dhe pyetja me parashtru ka standarde. ë uh, Richard Stallman e ka komplet një artikull disa faqe me atë se si me parashtru pyetje. How to ask questions. Që që mundë të me shku me pa po, me ledzu. Pika e tretë. Team playeri është proaktiv. Më dhona i në ekip fol mjaftushëm për ta qartësu pozicionin e vetë. Më dhona është proaktiv, tazom nuk është që ti a jep taskën, që ka me përfundua i ta ja ke dhonë taskën të hënën, ka me përfundu të premëtën, Nuk është ai që nuk flet fare për atë task deri kur të dita e fundit për prezantim. Po jo, ai thot, është botë kjo, është botë kjo, procesi është deri këtu. E kam këtë kët kët problem, cili antar i ekipit kishte mund më ndihmu? Nëse s'kishte mund më ndihmuas njëri prej antarëve të ekipit, a kishte mund më me ndihmu uh, tim lideri, lideri i ekipit? Nëse jo, kisha shku më lartë tek si ti e kështu me rrah, do është proactive të rëkos prapë e bërësërish një pik tjetër është modest. A i nuk e përfundon taskun edhe me dalë me u lavdu të kolegët. është modest. Ata që e përfundon me sukses, e ndjenë vetën krenar. Ata që nuk e përfundon me sukses, nuk demoralizohet, nuk dëshprohet, shkon pyt edhe bën zgjidhje, edhe e fundit, tim, tim plejeri i shkëllqyër, a i artikulohet mirë. Dhe kur ka me fol diçka, kur ka me të prezentu diqka, kur ka me pyt diçka, kur ka me të adhon një ide, kur ka me të adhon një sëgjerim, a i din me u artikulu shpejt, a ti nuk i duhet gjysë more me të regu që projekti nuk është ju bot diploj. A i artikulohet mirë shpejt, ta jep informacionin edhe e krym punë. Dhe në shumë e rëndësishme kjo. Pika e para fundit, gjithë do ditë një më i mirë është një fotografi të libri Atomic Habits, e cila më kalon te për mbrejsa, bëhet fjallë për këtë fotografi, këtu, ku thotë se nëse ti punon në gjdo dit e nga pak, në fund vitit je shumë më i mirë se disa që kanë punu një javë shumë, ose një mujë shumë, ose dy mujë shumë. Në thonë është edhe, edhe porosi qëllore uh, që, lore, që në kontekstin e islamit thot, është ma mirë me ledzu një faqe në ditë prej kuranit edhe me kuptu se sa për një ditë me ledzu komplet e për gjatë tër vitit mos me prej kas një herë. Në thonë kjo shumë e sa shqy fuqishëm se edhe prej ati që na ka kryu, na thot që ne duhet jemi konsistent, nuk është qëllimi sa so ti po bën intensitet punë për shembu sot ke punu djetë orë po së shba nami, ke punu djetor kur gjakërkujt, esenca është me kon konsistent. Edhe për ata thojnë në anglisht, konsistenca e mund, e dominon talentit. Do me thonë, nëse je konsistent, nëse gjdo djetë punon nga pak, keme arrit shumë shumë benefitet më dhaja edhe keme shku lartë me rezultate. Kjo është Atomic Habits, libri, të cilin e gjenit për këthyër edhe në Shqip nëse nuk jam gabim, edhe të sone e kam në gjuë anglejës librin. Dhe e fundit, si tem, ka përcimi i shtegut, apo ku pasit jemi lodhur me kompanin aktualisht ku jemi duke punu, ose në rastin e juj, ku pasit jemi lodhur me kompanin e parë. E para e punës, asë njëherë nuk duhet me ullëshu kompanija, para se ti me e pa vetën që i aftësum, i aftushëm, për të kalu në kompanin tjetër. Në të kundërtën, nëse lëshohet puna pa e pa vetën, pa e mad vetën, edhe jo me mad vetëm ti vetën, po më të dëshmu edhe kolegët aty që i keqë, që je nivel, edhe je produktiv si individ, nëse lëshohet kompanin pa e arritë këtë nivel, do me dhoni këj bot dam vetës. Nuk lëshohet kompanija asë njëherë, pa më ri nivell për post, nëse ambienti është aq toksik sa që s'ia vlen me shku në atë kompani. Në të kundërtën, nëse ambienti nuk është toksik, edhe nëse është një kolektiv relativisht i mirë dhe menaxhment relativisht i mirë, atëherë është dashur me ndejt në, në kompani deri sa të jesh aftësu, mjaftueshëm që ti më shkon kompaninë e dytën, tretën, katërt e kudo që e ke targetin me mbrik është e rëndësishme që pasi ta kesh ka përcy shtegën, pasi ta kesh kalu shtegën, se shtegë, unë po i them asaj pengesës e cila ti e këtë i kalu. Kush është pengesa, është më të adhonë mundësi dikush për hertë parë, me paracit vetën, me dëshmu vetën kush je për hertë parë. Nëse e kim ri këtë, kompania ta ka adhonë mundësi me bë këtë, atër duesh me pas kujtesë, në asë një formë, mos me elon punën në kompani pa paralajmëri. Në kontrata, zakonisht që ndronë paralajmërimi, uh, dy javë për para. Tek disa, 1 muj për para, më varsisht se qëfar projekte shkanë, më varsisht se sa backup kanë prej stafit. Kështu që, që është shumë e rëndësishme mos me elon punën pa paralajmërim. Pa marë parasysh nëse të ndjek dikush penalisht apo nuk ndjek dikush penalisht, është shumë e rëndësishme, shumë morale me tregu para prakisht, me dhon para lajmrim, para prak që don me e lëshu punën. Pika e dytë, asnjëherë nuk duhesh me u nda prej pundhansit, prej kolegëve në formë të keqe. Shumica e programerave duke më fshije dhe mua më ka ra rasti që her pas here me u rikëthy në kompanitë ku kam punu, qoftë veç për qef, qoftë për ndë një pun tjetër ekstra që na e këndon. Dhe më thonë, shumë e rëndësishme që cilën do kompani, ku do që e leni, nëse nuk ka ambient ekstrem toksik, ose një mikromenagjment të tilë që nuk durohet, ishte kanë mirë mos me unda me të keqe. Kjetra, në asë një formë, mos largoheni nga kompania, pa u përshëndet të pakten me kolektivin me cilin ju kara me punu. Unë kam hasë të tilë, që në momentin kër e ka gjetë një punë të re, ka mendu se është bonami edhe se ka përshëndet kërkan, ka ikë, nuk e ka ditë kërkush se ku është si është, është dakt me shku me pytë menagementin për rinorin, ku është rinori që s'po delë punë. Nuk e ka ditë kushtimisht për themë, nuk e ka ditë kërkush që personi e ka lëshu punën. Atë njëtën të nko, me vitën dështë ta ka punu, me qata kolegë, me ata e ka ndoë ambientin e punës, e ka ndoë ushqimin, ka ndoë gjithë shka. Në tonër të kjo është shumë e rëndësishme, edhe si pik tjetër, ka shumë pik, apo si pik tjetër edhe një që po për e përmendi për, për mos më uzgjot, është edhe mos të harosh qatë kompani as njerë. Qoftë me rekomandime, gjithë mund kuptohet mos të përsëris, nëse është toksike e nëse ka mikromanagement, thuj gjithë mos shkon qatë kompani se nuk javle. Po nëse ke kalu mirë, nëse ke pas, uh, si me thon, uh, eksperiencët mirë me kompanin, është shumë e rëndësishme të mos me haru kompaninë. Si do mos kompanin e parë, e cila ta ka dhonë mundësin me u, si me thonë, me tregu regu vetën edhe me ecë për para. Qof me një rekomandim dikujt, qof me share në përjetës sociale kur kanë pozitat hapur a pune, ose qka do qofta ja. Edhe si shas më shumë, lartë poshtë, këto janë qka, qka deshta me ja u përmendë. Nëse ke një pyetje, Uh, për këto tema, këtu që i keni në ekran, urdhënë i parastroni pyetje. Nëse keni pyetje për qka do, prej hyrje në teknologjit e vejbit, dere në uh, djengo, prapëse prapë, urdhënë i jam i hapur me pranu pyetje qka do që keni. Nëse gjithë qka është në regull, uh, nëse ma shkryni një okej, okay, do t'i shtemi mirë.